Me rastin e fillimit të vitit të re islam të vitit 1440 hijri, sot sekretari i këshillit të bashkësis islame në Prizren, Orhan Bislimaj për radio televizionin Besa ka folur për këtë datë të rëndësishme që besimtarët musliman përkujtojnë këtë ditë për të përkujtuar madhështinë e këtij muaji si dhe emigrimin e të dërguarit të fundit të Muhamedit e paqja qoftë mbi të, të bërë nga Meka në qytetin Medina dhe më pastaj ka vazhduar. Po, si që dini sot është fillon viti i ri i kalendarit Hijria, po i kalendarit Islam 1440 dhe shënon një prej ngjarjeve më të rëndësishme në historinë islame, ata të shprënguljes së pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe shokëve të tij nga Mekka në Medinë. Dhe si ngjarje prej ku edhe fillon të numërohet kalendari islam, ka një karakteristikë të veçantë sepse shënon përpjekjet e jashtëzakonshme të pejgamberit alayhi salam për të mirën e përgjithshme, për paqen, pasi që siç dihet për shkak të vujtjeve, të përsekutimeve, për ndjekjeve, të pengesave që ja bënin kundërshtarët ndaj tij dhe ndaj muslimanëve, ndaj shokëve të tij, ishte detyruar që ta marrë rrugën e emigrimit, të shpërngulej prej vendindjes dhe të kalojë në një vend tjetër. Dhe në këndvështrimin e tanishëm, ne duke e shënuar vitin e ri islam, kalendarit, si pas kalendarit hijri, në fakt të përkujtojmë atë ngjarje të pejgamberit alayhi salatu wassalam në kontekstin dhe diskursin kohor, e që nënkupton përpjekjen tonë të vazhdueshme për një mirëqenie të përgjithshme, për të vendosur paqen ndër njerëz, për të promovuar një dashuri të ndërsjellë pa dallime në ngjyra, në raca, në fe, në komsi, në territore. Kjo është mesazhi edhe i fesë islame në përgjithësi. Po kështu, për të përkujtuar këtë datë rëndësishme, Këshilli Bashkësisë Islame në Prizren sonte pas faljes së akshamit në xhamin e Beraklis do të organizojë edhe një program të pasur fetar, ka thënë Bislimaj. Këshilli Bashkësisë Islame i Prizrenit për ta shënuar këtë ngjarje të rëndësishme sot në xhamin e Sinan Pashës këtu në Prizren, prej kohës akshamit në orën 19:00, do të organizojnë një program fetar tradicional që shoqërohet me një legjerat të rastit për ndodhinë e Hijretit, si edhe me disa pjesë nga Kurani famlar, nga hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam, si edhe pjesë të mevlutit tradicional që këtu tek ne aplikohet ndër shekuj. Këti viti të ri islam, shumë musliman i gëzohen sepse kjo fest shënohet si fest e dashur e tyre.